succes. Më 10 tetor 2019, Edi Rama, Aleksandar Vučić dhe Zoran Zaev u takuan për herë të parë në Novi Sad të Serbisë për të nisur rrugëtimin e një nisme që në fillim u pagëzua si mini Shengeni Ballkanik. Ky takim nuk ka ardhur nga hiçi dhe dëshiroj ta bëj shumë të qartë, nuk synon asnjë ekskluzivitet përkundrazi. Është një hap me synimin për një proces gjithë përfshirës. Shumë do të quajnë këtë takim një takim revolucionar dhe në fakt nuk dua të përdor këtë lloj fjale, por mendoj që ky takim është me rëndësi maksimale për të tre vendet tona. Kjo është një nisëm që së bashku ne po e hapim, e po e nisim këtu dhe përcjell një mesazh që marrëdhëniet politike në rajon po lehtësohen. Dhe është shumë e rëndësishme sepse nuk jemi më fuqia e barutit. Pra, Ballkani nuk është më fuqia e barutit e viteve 1900. Jemi në shekullin e 21, i cili është dedikuar integrimit në Bashkimin Evropian dhe përmirësimit të jetës së qytetarëve tanë. Mes tre vendeve mungon Kosova, që së bashku me Bosnjë-Hercegovinën dhe Malin e Zi refuzuan me forcë përfshirje në këtë nisëm. Albin Kurti, në vizitën e parë si kryeministër i Kosovës në debat me Edi Ramën, e përcaktoi bashkëpunimin me Shqipërinë si përparësinë e tij. Kjo ishte një temë që e trajtuam, por shkurtimisht, meqenëse se takimi ynë sot ishte, le të themi, më parë për makro-Shengenin shqiptar, se sa për mini-Shengenin ballkanik. Kjo nism ka vetëm tre shtete ballkanike, të tjerat nuk përfshihen sepse i druhen rritjes së ndikimit serb në rajon. Mendoj se kjo iniciativë ishte edhe si reagim i ngërçit të brenda Bashkimit Evropian në drejtim të zgjerimit të Unionit. Pra, ishte një lodhje brenda Bashkimit Evropian, lodhje e cila u reflektua edhe në ndërgjegjësimin e procesit zgjerimit, më konkretisht në ndërgjegjësimin e procesit negociatë dhe në Serbinë dhe Malin e Zisive me caktimin e datës për fillimin e bisedimeve për antarësim për Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë. Hezitimi Bashkimit Evropian për t'ia mbivendosur këtë nismë procesit të Berlinit është një tjetër pengesë për tre vendet refuzuese. Në Ballkan është një iniciativë në të cilën së pari nuk merr pjesë BE-ja, pra është iniciativë e cila është bërë nga ana e Serbisë në mënyrë që të rrisë ndikimin e saj gjeopolitik në rajon. Anën tjetër, nuk është një iniciativë serioze. Mu më duket se është një hap i mirë në, si thosh, në konkretizimin e një procesi, një iniciative, e cila hap për hap ka mbajtur vetëm profil të nivelit lartë dhe në takim kryetar shtetësh dhe qeverisht, të tre shtete në fakt, hap për hap është një tre palshe, sepse në Beograd fitoi një dimension të ri zbritje në terren toksor të përgjigjes ndaj problemeve që kanë komunitetet e bizneseve apo qytetarët. Pavarësisht kundështive, mosbindjeve të vendeve që nuk janë përfshirë, tre liderët, Rama, Vučić dhe Zaev, vijuan marrëveshjet mes tyre. Në takimin e parë, ran dakord që qytetarët të udhtojnë me një kartë identiteti të vlefshme brenda vitit 2021, të jenë në gjendje të punojnë kudo në rajon, si dhe diplomat të njihen në të gjithë rajonin. Po ashtu ran dakord për shtimin e bashkëpunimit kundër krimit të organizuar, si dhe vendet të ndihmojnë njëra tjetrën për t'u përgjigjur katastrofave natyrore. Vullneti është i plot për ta bërë me të gjitha vendet, pra nuk ka asnjë veto. Dhe këtë e them për audiencën shqiptare nga ana e presidentit apo nga ana e Serbisë, për askënd dhe për asgjë. Presim me padurim që të gjithë nga 6 vendet e Ballkanit Perëndimor, apo sido që t'i quani, të mblidhen bashkë pavarësisht të gjitha dallimeve që kemi ndaj statusit që njohim apo nuk njohim, por unë besoj se kjo është me rëndësi thelbësore për zhvillimin e të gjithë rajonit.
Do doja që të ftoja të gjitha vendet e tjera që duhet të bashkohen me ne në mënyrë që të përmirësohet bashkëpunimi midis të gjithëve ne. Megjithatë, kjo nuk i pengoi trenismëtarët të vjonin më tej me takimin e dytë. Një muaj më pas, më 10 nëntor, në Ohër u mbaj takimi me Seramës, Vučić dhe Ezajev. Fokusi ishte i njëjtë, lehtësimi i pengesave për qytetarët dhe për mallrat. Po për duket bujqësore të Shqipërisë, pse duhet kalben në kufirin me Maqedoninë e Veriut, apo në kufirin me Serbinë, apo në kufirin me Bosnjën e Hercegovinën, si që kalben fatkesisht edhe në kufirin me Kosovën. Sepse në rastin konkret, janë këto bariera që na pengojnë. Janë bariera të gjitha natyrave. Dhe të mos më thot kush në Kosovë që kalbja e produkteve në kufi është rezultat i mungesës së vullnetit apo i mungesës së shtytjes nga ana ime apo nga ana e qeverisë tonë. Sepse e vërteta është ndryshe dhe është lehtësisht e lezushme. Edhe në këtë takim, Kosova, Malizi dhe Bosnjë-Hercegovina zgjodhën që të mos i bashkoheshin ismës. Në mbledhjen e Durrësit sigurisht do të jenë ftuar që të gjithë, pa diskutim, sepse unë e konsideroj domosdoshmëri praninë Kosovës në Trujezë njësoj si të Malizi edhe të Bosnjës po ashtu. Por tërmeti 26 nëntorit ndryshoi planet e qeverisë dhe nga Durrësi takimi u zhvendos në Tiranë. Në dhjetor të po ati viti, kryeqyteti shqiptar do t'ishte mikpritësi. Sa më shumë refuzonte Kosova, aq më shumë a shpërsoheshin tonet mes Ramës dhe Kurtit. Pra nëse ne bijem dakord me Serbinë, bijem dakord me Malnezi, bijem dakord me Maqedoninë e Veriut, për të bërë liberalizim në çdo aspekt, atëherë ma thoni çfarë fiton Kosova duke mos ardhur, ndërkohë që askush nuk thotë kjo s'do të bërë me Kosovën. Në takimin e Tiranës ishte pjesëmarrës edhe presidenti Mali Tëzi, edhe pse vendi i tij nuk kishte pranuar ende të bëhej pjesë. Aso kohë Djukanovic vlerësoi pozitivisht nismën. Mendoj se është shumë e rëndësishme që aktivitetet e iniciativës së Mini Schengen të jenë në harmoni me iniciativat e tjera. Siç dëgjuam sot, kjo duhet të jetë një iniciativë që do të sjellë përmirësim në fushën e zbatimit. Në iniciativat e mëparshme kemi folur për përmirësim të lirive të ndryshme, të cilat janë bazë e kësaj iniciative të Mini Schengenit. Tani është koha që të përpiqemi të përmirësojmë zbatimin e saj në praktik, sepse ne besojmë që kjo iniciativë do të sjellë mundësi të reja për bashkëpunim dhe zhvillim për secilin për vendet tona. Dhe do të jetë kënaqësia jonë që të marrim pjesë në këto takime në të ardhmen dhe të kontribuojmë në rajonin e Ballkanit Perëndimor që ai të arrijë integrimin në BE sa më shpejt të jetë mundur. Ndërkohë, presidenti serb Aleksandar Vučić, nisur edhe nga tërmeti që preku Shqipërinë, deklaroi se tre liderët kishin rënë dakord që të ndihmonin njëri tjetrin në raste fatkeqësish. Dami gospodo, njësi tonat e emergjencës të shpëtimit do të bashkëpunojnë më ngushtë në të ardhmen kur një tragjedi mund të godasë Shqipërinë, Serbinë apo Maqedoninë e Veriut dhe në të njëjtën kohë kur të gjitha forcat në vendet e tjera do të jenë në dispozicion të vendit përkatës dhe autoritetet e vendeve respektive që goditen ndoshta nga tërmetet apo nga përmbytjet apo zjarret apo nga katastrofa të tjera. Por pavarësisht këtij zotimi publik, situata e zjarreve në Shqipëri në gusht të këtij viti tregoi se marrveshja mes Ramës, Vučić dhe Ezajev dështoi. Pavarësisht firmosjes së një marrveshje për ndihmë reciproke në rastet e fatkeqësive natyrore, kjo ndihmë Shqipërisë i erdhi vetëm nga Kosova. Pse Serbia nuk shkoi më në mur Shqipërisë? Po dash më shku Kosova. A mua e din këtë zoti Rama? A du të mja kujtu na është do dit. Pra është një cia iniciative cila ka synimet e tjera. Pra cilat janë ato si pas jush? Synimet e tjera është së pari për të në një farë aleance për të protestuar ndaj BE-s, kinëse BE-a nuk është duke dëshiruar që të na integrojë në gjirin e soj, gjë që nuk është as pak e vërtet, BE-a nuk mundet me integru një Ballkan Perëndimor i cili ka probleme të teksuara me demokraci dhe sundim të ligjit.
Pandemia e COVID-19 ndërpreu përkohësisht planet e mini Schengenit, pasi gjatë vitit 2020 palët nuk mundën që të takoheshin fizikisht, ndaj dhe zgjodhën që në tetor të vitit 2020 të zhvillonin një takim online, takimi cili u pasua nga një tjetër, po online më 29 qershor 2021. Takimet fizike u rikthyen sërish më 29 korrik 2021, ku në Shkup u vendose dhe ndrimi i emrit nga Mini Schengen në Open Balkan. Shqipëria do ta bëj këtë proces me të gjithë kur dhe si të jetë mundur. Të tjerët janë të mirësarur të vinë dhe të na bashkangjiten. Nëse vinë, askush si pengon. Dhe boll me këtë naftuan, snaftuan. Ishim Tiranë, të gjashtë vendet. Diferenca ishte e qartë. Disa duan, disa s'duan. Nuk ka problem. Dami gospodo. Nuk do të bëjmë ftesa për asnjërin. Gjithmonë kemi pozita mbrojtëse kur e mbrojmë vetëm sikur bëjmë diçka është keq për të tjerët. Gjithmonë bëjmë diçka që është mirë për popullin pa rrezikuar asnjërin nga ne. Nuk bëjmë asgjë kundër asnjërit. Por apo dëmtohen tre vendet që nuk po marrin pjesë në këtë iniciativë? Nuk mund të jenë Kosova, Bosnia, Hercegovina dhe Malizia në një iniciativë ku së pari nuk ka BE në atë iniciativë, së dyti bëhet një iniciativë paralele ndaj një iniciative në të cilën janë dakorduar të gjitha palët. Pra bëhet për interesa të tjera. Nuk e kanë bërë zoti Roma dhe zoti Vučić këtë iniciativë për zhvillim ekonomik, por e kanë bërë për gjëra të tjera. Open Balkan them se bëhet një eksperiment modeli suksesi që do të provojë rezultate, e më pastaj edhe do të jetë shumë vlerë bindën edhe Kosova, edhe Malizi, edhe Bosnia Hercegovina që të fiqen. Gjithsesi se nëse këto shtete që janë jashtë Open Balkan, do të vazhdojmë të këmbullim që të mos jemë pjesë e iniciativës, atëherë do të këmbim në kuptimin e përfizimit të lëvizjes mallrave me këto shtete, përfizimit të lëvizjes njerëzve me disa prej këtyre shteteve. Në gjykimin tim, është një rast i humbur për Kosovën, është, si thua, shqetësimi im kryesor, që nuk po merr pjesë, që nuk po e përshpejton procesin e saj të integrimit ndërkombëtar, të zgjidhjes së problemeve me armikun e saj historik, me Serbinë. Në këtë takim, tre lidhje. Askush të mos ndaloj askënd në kufi, kjo do të forcoj ekonomit tona pra në këtë drejtim, askush nuk po ndërhyn në çështje politike, por thjesht po përpiqemi që të lehtësojmë jetën e njerëzve tan. Që të përfitojmë më shumë investimet huaja direkte, që të përfitojmë investimet huaja direkte që sjellin shumë më tepër punësim cilësor, dhe sjellin shumë më tepër vlerë të shtuar, duhet të ofrojmë një hapësirë më të gjerë. Më vjen shumë mirë që sot na u dha mundësia të ballafaqohemi direkt me supermarketit, me kompanitë, me distributorët nga Shqipëria, nga Serbia, nga Maqedonia e Veriut dhe me problemet e tyre reale. Dhe të gjithë një zëri në mbështetjen e Ballkanit hapur, ata kërkuan që çka ne nënshkruajmë në nivelin politik dhe qeveritar të përkthehet në një realitet prekshëm për ta në kufi. Ballkani i hapur nuk është për tre vende, është për gjashta. Dhe ndryshe nga procesi i Berlinit, nuk merret dot peng.
në asnjë vend. Në Tiranë do të deklarojmë fitoret e deri tanishme, përfshi edhe zgjidhjen e problemeve. Sa më shumë fitore kemi së bashku, aq tepër tërheqëse, nisma do të bëhet për vendet e tjera. Është shumë e rëndësishme që nisma të mbetet e hapur për të gjitha vendet e rajonit. Palët ishin të vetëdijshme për mos zbatimin e marrëveshjeve të arritura në 2 vite. Ata u zotuan se kjo do të merrte fund në takimin e Tiranës në 10 orë. Pak javë pas takimit në Beograd, në një mesazh online në Parlamentin Serb, i dërguar i posaçëm i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar deklaroi që Open Balkan të funksionojë, duhet që të përfshihen të 6 vendet. Së pari duhet ta kemi të qartë që çdo iniciativë apo nismë për bashkëpunim rajonal për krahët nga BE-ja dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ata nuk mund të dalin ndaj parimeve të cilat ata i proklamojnë çdo ditë. Ata non-stop punojnë që Shtetet e Ballkanit Perëndimor të bashkëpunojnë. Jo vetëm Shtetet e Ballkanit Perëndimor, por të gjitha shtetet, sidomos në Evropë. Dhe ata si në parim nuk kanë asgjë kundër. Por mënyra si është bërë, vetëm 3 vende që janë dakorduar për të marrë pjesë në këtë mekanizëm, përbën lajmë për të ngjallur dyshime. Në mendë se ishte një mesaj edhe të 3 liderët nismëtarë, por edhe të vendet tjera që në mendë. Po është një mesaj që cili nuk të tonë se Open Balkan dhe tjetë i përsishëm, pra me të gjitha 6 vendet e Balkanit për endimor, ku gjdo antarët këtë peshen e njëjtë. Nuk e shoh që Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë kundër Open Balkan, për kundër azi janë mbështetës të saj. Takimi i Tiranës më 21 dhjetori konfirmoi qëndrimin e 3 liderve se nisma do të vijoj edhe pa Kosovën, Malinezi dhe Bosnjë-Hercegovinën. Ne do të vazhdojmë me Ballkanin e hapur, njësoj si se cili prej nesh vazhdon rrugën për ta integruar vendin e vet në Bashkimin Evropian. Pavarësisht se çfarë thonë të tjerët, qoftë kur janë kundër Ballkanit të hapur, qoftë kur na nxjerrin pengesa në rrugën e integrimit evropian. Ata që nuk do të bashkohen në kohë, do të humbasin kohë, nuk ka nevojë të lutemi askujt sepse në fakt ka vetëm përfitime nga kjo nismë. Ballkani i hapur është një proces i pakthimt, nuk ka asnjë arsye për t'u larguar nga ky rrugëtim i cili ekskluzivisht kërkon të nxisë bashkëpunimin e njerëzve në rajon. Por a do të ishte gati Vučić të ulej me Kosovën në një tryezë në Beograd? Nëse Kosova do të bëhet pjesë e Ballkanit të hapur, ju a do e lejoni atë që të bëhet pjesë në tryezën e bisedimeve me emrin dhe flamurin e saj? Serbia, Shqipëria, Maqedonia e Veriut kanë pikpamje të ndryshme në raport me këtë çështje. Natyrisht Beogradi dhe Prishtina kanë pikpamje të ndryshme, por kjo nuk është arsye që ne të mos flasim dhe kjo nuk është arsye që dikush të mos jetë pjesë e Ballkanit të hapur. Sa i takon çështjeve ekonomike dhe lirive të lëvizjes së mallrave, kapitalit dhe njerëzve të punojmë së bashku në kuadër të Ballkanit të hapur dhe nuk kemi asnjë problem për këtë, po ja bëj këtë ftesë dhe Bosnjë-Hercegovinës dhe Malit të Zi. Në këtë takim online u bashkua edhe komisioneri për zgjerimin e Bashkimin Evropian Oliver Varhei, i cili shprehu mbështetjen për nismën dhe kërkoi nga vendet e tjera që të bashkohen. Mund të më përfshini si mbështetës i Ballkanit të hapur, e keni parë, po kështu që me përfundimet e miratuara në kuadër të procesit të zgjerimit, kemi përfshirë edhe një mesazh shumë të qartë për rajonin. Ne mendojmë që në bazë të rregullave, vlerave të BE-s, çdo bashkëpunim rajonal jo vetëm është i mirëpritur, por është në të mirë të dyja palëve, që do të thotë se është në të mirë të Ballkanit, por është edhe në të mirë të Bashkimit Evropian. Pavarësisht takimeve të njëpasnjëshme, e ardhmja Open Balkan mbetet më e paqartë. Ky model të funksionojë dhe të prodhojë rezultate, atëherë mendoj se do të jetë shumë e lehtë që të bindet edhe shtetet tjera skeptike që të bëjnë pjesë e kësaj iniciative. Nëse nuk do të arrijë që ky model të prodhojë sukseset e planifikuara, atëherë unë nuk besoj se do të vazhdojë të funksionojë si i tillë. Zakonisht projektet të cilat kanë qëllimet e tjera dhe bënë emër të një qëllimi tjetër, zakonisht që në start janë të dështuar.
Në takimin e 21 dhjetorit u firmosën 5 marrëveshje që kanë të bëjnë me lejet e punës në Shqipëri, Serbi dhe Maqedoninë e Veriut, identifikimin elektronik të qytetarëve, bashkëpunimin në fushën e veterinarisë, sigurisë ushqimore dhe atë të fitosanitarisë, si dhe marrëveshje për mbyllje të ndërsjellë të operatorit ekonomik për siguri. Në këto 2 vite, zbatimi në terren i marrëveshjeve ka qenë ngadalt. Megjithatë, mbetet për tu parë në vitin 2022, nëse qytetarët dhe mallra do të lëvizin lishëm dhe pa pengesa, ashtu si kundër është premtuar.